Oh, Zot, oh, Zot, ç'u bo kjo shpi. Kam lu pluhnin tana anët. Si mos me pos dorë t'grus ani me çfarë fshise, ajo bia veç Red Bulla pina na. Një fshisë nuk e kanë shpi. Kam lu gubavëllake, kush me fshi n'këtë shpi? Ajo shpi fajka, që rrin veç Tu ndrru tu ly. He mër vllavi jem që kur ditën tone nuk e pe prej që u martove me to. Bash prej që u martove me to, kur ditën tone kish pi e mur të pozën. O, mirëmëngjesi. O, mirëmëngjesi, zemra jeme. A flajte, a pushova? Po, mirë, ti a ke flajtë, zemër? A ke pushu? Po, për mi hallë, po ata dy të natës më kanë lënë me flajtë. Pse, çka e Besarti e Besmiri, a? Po, vëlla hallë, kanë keshe, kanë lujtë, kanë fole, bëshin si maca, si qeni e të natën, vëlla. Ani, unë e thojsha çka po lehin qetë, që kur këtu s'kanë leh qetë ma përpara? Jo, vëlla hallë, ata dy, po. Hej, sot. Vetë e hallë të një marrë dhe unë diçka se ku ke qu. Jo, be që kam mirë se që gati i kryta one. Ti veç shko, me naj sen diçka që tash edhe pak e pregaditje edhe bukën edhe. Ani, hallë, po. Jo, e që kam, hajt. Hajt. Hajt se pas kam lu gubavllaki këtë vend krejt, Zoti na rujt. Haj me detaj. Që jo burrin, krejt thellë. Gjithë dhe me lavë të kanë kjo avni, avni, au! Aha. Avni! Të ka qu kërkush hala po më duket. Avni! U, Hajdar! Që? Qysh je vllavi jem? I këqani. Po e së mërë falëm. Qa ki lypti këtu? Qysh më qa kom lypi marrë te vllavi jem me najt? Te vllavi yt? A mu s'um ki vlla veç këto a? Edhe ty të kam vlla. Qysh s'të kam? Po jo marrë te Avnia me najt. Sa të ka përzonë burri a? Po çfarë përzonë më jo marrë për që, po. Pse a veç kur të përzen burri, po dashka marrë te vllaznia me najt a? Po thash mos të ka përzonë, se... Po ec falëm, ec për qafi një herë. Ty bën të më ki për qafë. Pse more? 30 euro, a di që sa mi ki marrë, kur s'mi ki kthy? Pa lebe se mati unë konë po ecëm ka marrë malli me të pa. Mati, mati, të minjat jenë konë. Po ec për qafi një herë. Hajde Adriqi. Se dhe ty të kam vllo. Ama ato 30 euro, kur s'mi ki kthy? Ti kthe, a po vjen himrana? Ja s'po hima si ka ti, ka ke ti këtë s'po vi. A në mëre, qysh dush? Qysh dush? Po de? Po se në më kallëzën ti mu shpi t'vllau tema me hi a mos me hi. Po a thash, hajde de. Po ani de hajde po hi. Hajde. A është Avnia këtu? Po jo, Avnia o dol herët. Ani në është, haj. Hajt. Te Avnia po vjen, te unë s'po vjen kur. Po s'kam faj bre Hajdar, unë sa herë po t'thirri n'telefon, sa herë t'kum thirrë s'jena në shpi, s'jena në shpi. Po ti po thirr bash kur s'jam shpi. Ani dhe mos bë zhurmë se janë djemë fjetë. Qysh më fjet, hala 12 sahati gjysa ditës fjet. Po valla fjetë janë, hajde. A më dalë që tu e mrena? Hin, hin mrena, hin. Pa qysh me hi këtu e motër se këta kanë portë, tash ti. Uf, fare, jo pa portë. I qeli dritaret. Qeli dritaret, jo portë, po ka kanë dhi. Qaj më re? Qënë, qënë. Jo me qenë mre. Qënë. Qënë. Qu më re. Qu së ordoja, qu. Po, ja. Hajde me dojnë i ramut për djenë, hajde që atje. Te në gjysë ditës me flejt. Qu ti? Qenë mirë, qeni. Qeni, qeni që të gjoma. Po, qej, qela. Ma që si ka dalë për dhe më dajnë pejsa kjo. Qu, qu, qu. Hajde. A, je, për. Qënë, qënë. Po, fe, no. Qu, qu, evlat, qu, hajde. Oh, Që vlo e ndrejqi sa hora. Hi! A, më shkej për këta e shtum. Hajde. Po ti. Po ti, tamam. Doke. Po ti. Mos një zo, hiç. Ti zo. Hajde. Kutu. Ec. Mos një fjalë. Ço, ço. Mos një fjalë. Ec. Hajde, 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 hajde brana, brana, brana. Nisnu. Vedi po. Me mirë. Po po. Ta notën që për zopë. Po, bab, s'pse pim për që ato ilaçet kanë janë që po pim para gjumit me fjajt me pushu tani. Po i pina me pi, i pina po. Ne ishin të qenë. S'di çka të boni, mos i do kuaj. Hajre po zit, se së qomë. Valla natën qas po ka. Me qajtë. Ti bile, janë vakt se bi, të marrë vakt janë. Po po veç inshallah buka s'u vanu po bab. Po, së vanu, oj bi se ti ke orë mirë, po hajtë mëse ki sa të vi që alo janë të fletë. Po bab. Me morë bre bab që të shpi pak, me ndreq, me ly, që shu bo bre. Po bab, po bab, këshive bab, unë i kom marrë krejt edhe kam shku me marrë edhe sene. I kam i ly pesë që s'ki me njohë shpinë tonë. Po be bab, po po, po da më kone mirë, po bëhesh i mirë, tani a ki pa djali hallës, po na kesh. Për shpi. Po leja ata se s'dej. Po, erdha mirë. Po, bra, më e gjeti o në O, ku hi o, një qeni? Që më vllavi qenë? Më falë be se po harroj që, që je ma i madh. Po, shpiteme jo, ti qenë. Eh, Unë që eh, Aj birë qenit. Oh, po, je mirë. Mirë, rahat shnash. Familja vete. Mirë, mirë, që që i të A u lodhë vlla, mujte. Po, vallaj, be mos e pak u lodhë. Pa mujtë me dorem, vlla këto. Po erdha, erdha ka dalë. Ka mujtë me gjetë ullën, vlla. Pse mos me gjetë udhën, aj po dalë po dovna? Po, vlla, be, ke moti si e kom kësë, por të thash mos e ke u po ullën të gjysh. Ja se ku më udhën, ka da ka dalë, erdha, tak për pjetë edhe. Jo, more. Hajde, djali jam. Po, ku jeni familja juv? E nësh? Hajde, djali. Po, no, no. Ha. Dajok? Non? Me të vllazni, a? Oh, me dy vllazni, ma të mirë të mboti kam evlat. Prej një babe, prej një none jena. As kam ku më qojnë, as kam ku i qej. A mos pa qenë ka edhe keni për vjetë, qështu po bëhet për qenve, allu? Jo doj nuk pa qenë. Po edhe me pasë unë veç i kapi për vesh. Zjap! S'kanë që më bojnë qenë. Me puth dorën ballerina për ke kingi jonë. Po gjë, po nuk, po nuk. Qa po mëre? Qanë bre? Po, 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 dorën. Në si pahiri, po, po të me thonë kështu. I ki kja është i thonë, zemrova kjo që ishte. Po, shumë be, po? Po. Sta që vëlleu ti E ma ma thejve një herë, kom bile, ma e normal. Dhe për se mi gjakar. Një herë ma pa. A shë vëllë shumë të ikë. O, zë. Po je i mirë, që shje, ajo e mirë, ajo e Mirë, ajo ra. mirë. E shtash posh. Edhe ti inshallah bë ma mirë. Po, ishe, amin. A, ti e orë ma herë. Bre, mo? Po, në ma. Ti e kom këtu, ai lu pa pa. Mirë. Oj, non, do të më konë krenar për djavle kime, non. Po që si jam djali jam. Allë ke ondër e kanë me pasë djavle. Po. Vëlla, po çka të vëlla këto? Po bre vlla, po të thonë që shtu s'di gjone, s'di gjone, po ndoko që do m'ja lonë krejt tokën fëmijëve të, e të meve veç nej copë, ose as një copë. Ja dhe unë kam hisa atë. Edhe nona po ise. E, E be vëlla këtë muhabet e bënë një kurtina frisht na vetë. Be shesh që të bëu. Le ku punë veç vet ku punë. Po valla mirë e ki, po ku e ki qatë grunët në qetë në Ku e gru, që e gru? A, kru, ku e ki gru, ku e ki gru? A, ta ka për të gruaja, gruaja. Skita. Gru, një, një ka, një, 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 Po valla motra ka përsa. Qysh motra e ka përzonë? No. Të e përzona se mu tek me përzona. Po, valla, E ka meritua e me përzona. E ka meritua. Po ti e din? Jo se di heq, po hajt tash ti në vend grus ti, që qëtë në te, në i kofa, në i A, qaj. ne, a po dën kofa çaj? Çka po dëni? Çaj, çaj, çaj. Po na, je mirë? Shkalove? A është besorti këtë? Ah, jo, besorti nuk është te shtëpia, po i kam do musafirë në sallon, po hajde shkojna në dhomë bashkë. Okej. E je mirë? Çka do me bo? Qa me ju bo juve? Fol! S'i kem na paret. E kum sjell njerin prej Gjermanisë. Po i juve, paret nuk janë kërkun. Ku janë paret? S'kem ore faj na. Ku? S'kem faj na. Kush ko faj, une? Unë e kom faj! Më të slivi! Ej, Ej! Ej, po po më. Ej, ej. Po kaj! ngo qa po të thom. Slivi. Po krit. Ej, Ka më një dorë burr. Po krit. Po shoki. Po krit. ku janë paret? A kem shpi? Ku i keni lanë? Ku i keni lanë, fol! Ngo qa po të thom. Jo. Jo që keni mi bo paret. Po trefish keni mi kthy! A more vesh? A more vesh? A din me konin i ngatrua, jo? Nga. Nga. Këta i merr, ti e din qa bo me ta. Nuk e meritojnë asë një moment këtë jetë mo. Po, A kuptove? Mos u ngut, ndoshta s'kam faj. A kem të shpia? Po. Paret nuk janë. Po. Kupton? Në rregull. Merë. Ti e din qa bo me ta. Në rregull. Merni! Hajde. Ec. Merni! Ec. Çu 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 çu. Çu. Qyrë me djem ju. Qa pja hapni këtë gojë si elefanta? Jeni bo burra, ishit bo të mëdhaj sa, sa, sa i qenë. Sa unë të mëdhaj, alo po fleni. Te në drejk po flejshi. E, kur i ki punë të mirë, flen, dhe një, dhe, dhe unë jam, kam, kam para në flej. Plus pare ka sa duhet me sa. Sa du në flej, e, pigja im i dashur. E ka hamomin për merrni ato pore, të flejt. Ore vëlla. Ha, Ka kohë moderne vëlla. Sa sikur ajo koha jonë përpara. koha moderne po bëshe pore të flejt, ha? Jo, dhe unë në gjashtë sa ba po qonë edhe me nëzi se po jesë gjallë. Nuk e di me këtë rini që jam duke. Ha? Nga gjumi alo për me, a shkojna për pi flejna? Që më shkoni punoni në sen? Jo me flejt. Po birë. Ka orë mërë migja, në rrë me miq, son se kam larg, doj, ti miq e ki. Se ki larg. Një mot është si me pas doj si miq. Bile doj ma ofër e ki, se ki ma... A po se doj si vjera në. O, lup. Shkurt. Apo më doket mu se ti edhe Besarti jeni të do shumë në mes vete? Valla, prej ditës parë që kom po veç ma shumë për du. No. E, qysh je njoftu me Besartin? Njerë kena fol, të njëra dojnë ata ku që shtë. Mirë shumë, ama këshëra, Besarti, ka qef ka një me bo aj gore me nguc. Po e kom vret. Këshëra, dojnë zemrën e vlla e kam. Amo, ka njerë e rreje e njeki se fort njerëva më shkon. Po vlla më ka thonë më shumë rrej motra se baba. Po ta qa me bo, ai qështu më shkon nerva vlla, ma ik trunin, amo prap se prap e du, di që se e kam vlla dhe është me i vogël se unë. Veç ka njerë për përmendo bizneset, po do të kom shumë, ama unë kur se kom pa të punu. Mm, Po, nëse të ka thonë, ndoshta ka. Po vlla më ka thonë. Ej, paska, i paska pra bizneset. E ti a fol me një djalë, e një në këna. Me të thonë drejta, nuk jam të desh njerë më gut. Shështu, kam qef njerëz tanë e di që vjen koha, m'ja lon kohës çdo sen. Pa i ndje, pa orë koha, s'di që. Po vlla që është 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 edhe unë ja kom nis ka pak më tut për Besartin. Fal. Hejde. Sa në shpete? Ani shumë mirë ja pas ke bo. A, jo, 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 të kum s'mëj me dal, ashtu shto kam disa punë për me kry të shtëpia, të kum kallëzu edhe atë ditë që s'mëj njëherë. Okej. Hajde, ciao. Po, po, që ashtu është veç për thëmë më dhënë, mos është herët për Besartin. Ë, qëra, ti edhe Besarti s'keni pse më gut, aty jeni jo dy që e vendosni, po na si familje kena mi përkrah krejtve. Faleminderit shumë, kënat. Ala he, tash më pos kënat, po Me di inshallah të bëj. aty vetëm Zoti e din, të armën qa mundet me vendos për fatin e zicilit. Amen, amen. Besoj që ka më bërë mirë. Inshallah, dhe unë e pe du dikan. Po knej familja jeme s'po më lojnë, knej na to pe du, knej shumë probleme tash në shpi. Po nejse mu ka bo kryq shumë llug, a dalim bre pina diçka ose dalim hecim a bojna diçka se jam lodh. Pasha zotin që e mixha Hajdar për të neva po më shkej Pse bre? Ti, shish. Po di që është, është zemër mirë, është ai, po është, është pak i rrakt, është pak i trullaft, a bden, është edhe kështu, a bden, nuk është, nuk është fort normal, është e vërtet, shumë e vërtet është. Pasha zotin atë veç nuk dojsha, se shah i kisha maru, s'ja kisha shumë, veç në tresh ja kisha mojt. Po, ne? Edhe atë më hi një farë mene. Ha? Mo t'ja gjukë bënaj bombis në auto, ku të vetë se i më pëshorë. Jo, bëse mos po dhijet. I kryn dyjat po thumin ena. Më ja kam se dhijet në dhijet në pantolla, kështu ana e sen, se për që dhijet shola se kom problem, ai normal që shola dhijet njeri, apo den, është normale. A im, a im lamë qëto? Oh. Jo, be çfarë, se është ujë i ftohtë. Mm Oh, hallo! Ku jerem? Ja, ja, shku ka plo. Ku je Picasso? Qa bota që sheni apo lomja? Ku je berem, që e vëlloj që të nëmë, rahat. Kur je kthy? Po qa ma ti jam kthy? është pak i të laf, lop. Ha? Ma ti jam kthy. Kur? Po qa ma ti? E pse si orë me nejt? Aj s'pa del ku. A, ane, ane. Ku sho ki djali? Kjo është djali hollës. Djali hallës. Po, djali hollës tam, të më thonë. Shumë. Që e rrugës e kjerë, që po... Le, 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 me të sasë. Hajt, ane. Re, resto, veç pak, veç, tash kthej jo, na. Djalë, ma. Tash kthej jo, na, Po, po, tash kthej jo. Pret. Tash Një kthej jo. minut. Po, shkele, be. Kjele. Ajni lodh, ajni mirë. Ko ka orë për Gjermonisë, ha ha. Ha, E djali hallës, a? po, kjo djali hollës tam. Djali hallës. Po. Po, ka një teze ky. Ta ka teze? Qa tha? E, kur gjë, kur gjë, kur gjë, kur gjë, mirë, mirë. Po, Oj, mirë. oj, Ranu. Na lës gëdhi fjallë, mos fol pa lidhje. Gjas marrës është aty, zoti e Kjo ka dhe lënë. normal është, po. Qyshe i lëpë sa kur gjo për tezët e. Unë me holle pas ta tezën e ti. Po, po, s'mi, hej. E jes po bika, as Ja. zvjen. Zgëdhi fjallë t'ja Ranu. Vjen ti të na, se na jena familje prisht. Na jena hanë dënin na konë. Ej. Na. Valloj, tash, ta na që shty i herë, shty i herë, shty i herë. Po shty, po po, ma ta me ine. Ej, e dek të kish, bash arabit me po me po kështu. Ha. O tash, o, o plak edhe Mr. Bini, se atëherë kena kish edhe me të jena knaq, po plak edhe Po, Mr. plak. No, tani, tani. Ej, kallzoj që ti, kallzoj bish ti. Jo, te kallzoj që ti, a jam milioner. Ti, A, milioner, vat. Re, re, qëtë, re, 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 re. në të a djallë. Re, re, po re mos e sa zonë. Re. Re. Haj me të, haj. Ej, kallzoj bac që ti, a jam milioner. A jam biznismen i furt, kallzoj. Ti, Po, A, është biznismen, a? që ke papagallja? po. Po, që kjo që po këngë? Allahu, je kur heq. Hajt, hajt. Ta ka palu, baba. Hajt, hajt, shtëpia, ik, ik. Hajt, knej këtu shku ti, ej. Ka? Hajt, knej, knej. Në ka dole, po... Ja, ja, knej. Ha, Ti jam themi ka zu po drejt. hec me lema atë far drejti. Unë e Tjerë, do- Rrim, bat, rrim. Unë i kallzova, Ik po... me, buboni Po, plak. rrim, o, bat, rrim. Zvjen Allahu, more. bëllë shumë po dushit Hec, me hec. dheti. Qa? Tani ka të me, me, me vija. Esh, buboni plak. Burrit 500 vjet këtu. Asi. Që po Hajde, vallaj herë. Ik. Te bën fol drejt këtu se zvjen more. E, bre, vëlla. Mo ti si e konë? Po qa që ma ti sa që, që kjo shpia ka një kat ish bo dy. Po bre vlo, e kish ndreq. Po çka me bo me motër? Po duhet me punu me vëlla ka njerë. Duhet, duhet. A, nëse ma mirë tash veç vetë knoqësh. Po me motër knosh në vetë, po fëmija vetë janë ato, po dalin, po hecin, e po shëtitin, e po hupin. Pa qa i të thonë, vlo, po ty be ti si je të e, të e marrë vesh. Që fëmijëve nuk është të jau një. Po ti si je të e po vetën që ti je të mërzit ma shumë se fëmija. E motër. 24-7 vetë që të në sallon jam. Apo më gonë diçka, Qka? për hatët jam. Qka? Merë fol njerë me, me lumën, Kush ona, kur hici kërkoj falje? A bën bre one me shku mi kërku faljen vend tonin? Boll bre ti rri që aty. Orre. O motër, por hatët them me motër. A njam nëse e menoj. Oj motër, U bo ftohtë bre shtini naj dru që ti shpëreti. Ani se që po dal pi bëj do të spirra. Po hajt mua ato spirra. Oh, ha. Po dha ile çka e lutshe. E more vlla. Për gruën, o vlla. Ha, po, po, kom ni. E ka një të tjo, vlla, ti. Po njerëzia flasin o vlla. Unë e vesht e mdhaj. Vallahi mirë e ki edhe ti vesht e mdhaj ka nisë, po unë shkoj të në banjë njëherë, kthehna mos. Hiç, po dalim që atje në dilli pak se që du mërdhim. Veç shkoj në banjë, mos e doni bashkë. Hajt që po të pres në bërë. Gjithë kastravec i kanë dhe vlla pasë. Oh. Eh, mër vllavi jem, mër vllavi jem. Ta heka atë farë shtrige prej shpis. Tash po do të mi bo vetë senet. Po pse a mos i ka bo ajo najhera? Kur, krejt vetë i ke zbiru këto drasa, këto dru. E, zët, zët. Qysh e kish mlu këtë farë shpije gubavllaku. Oh! E, moj Zejni që s'tu hiq. Kur, kur kiameti? Punë te burri, punë te vllau. Oh. O, përshëndetje, Zoj. Oh, përshëndetje, djali i mirë. A je lodhë? Jo, shumë, jo. Ha, çka të mirën? Ka të mirën pe lyp. Paske punu pak, a u lodhe? Po, po, kom punu. Qysh je? Ty be mirë, ti qysh je? Vallaj, mirë, mirë. A je jo? mirë? Pa, mirë, mirë, që qështu po kalojmë. Ka të mirën pe lyp ti djalë. Që kjo shpia, bo me ditë e kun është? Që kjo shpi është e Avnis. Avnis? Po e Avnis, pse? Mm. Unë në fakt jam tu e lyp një mixhë bre, kom Zeqirin, nashta ke ni për të knena? A, jo, valla, nuk njonë shumë knenaj, veç, jo se di kush është Zeqiri. I Avnis është, ha? Po e Avnis. Aha, mirë. Ti, gruja tina, a? Jo, unë s'jam gruja, unë jam motra Avnis. Motra? Po. A, okej. Mirë, mirë. E, po m'duket pasna hi gabim, bro. Se m'duket në banal të ko. Allahi. Ani ti djali mirë, ani, hajt shko se mos po vijnë burrat e të shohin, hajt dil e lype Zeqirin, Po, hajt. po, që po shkoj ma nalt të m'duket. E, Ani, po, më falë, ani. zoj, se të pengova. Hajt, hajt. Hajde, mos u lodh. Hajt, hajt, se... S'ka ke ardhë ti për Zeqirin hiq, po... Qysh po më doket ka ke ardhë për bijën tonë? Qyre more, o ty bje istigfar, o Allah i madh, ishalla nuk është Besarta me ta. Puh! Po, ma bre, ma bre birë, ma bre birë, ma. E pse nu se djallin, ja shtin e gishtin si? Shumë ma di qysh, se di shumë jam i natë, se di. Qysh më ja ti natë djallin? Ja shti kështu ti që është këtu, do, do. A, po, a, ma O, që o, rrëgoqa. Shik këtu. Ajni Donald. Kjo, kjo, kjo jam, është lopë. Oj, lopë. Po, li E motrën, e motrën. E motrën. A je lopë, qysh je? Qysh je, A je mirë, qysh je? She që i ka dojës, burë, djallit dojës. A je mirë, po, faj, qysh je? Guboj. Ku i të shku? Dolën pak me matë rrugën, e jo? Na kena kry këthen ose kena mot? Sa sa është? A matë, E, më se me këthen ose s'ka pse. Ani, pret, pret një minut, pret e li pak buse. A e mu? E jo, kjo fama. Li, li, e pak, li, li. Po, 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 e gjamis të pësi dash, hajt, hajt. Jo, Shumë mos më thënë. Ku ket? hajt lyte. Po, ngos ke me hallk, mos e lani djallin. Se Besart në radin se këtë... Më zdel më me këta Besart, nga e motrën tonë. Unë e pjo kallzoj, oj familja keqe. Kica, ma, guban. Po që, oj, e ngurti, e ime, po, E, po, po, veç më sa se nëna jote është holla jonë? Kush? Nëna jote. Ja, Oh, nëna jote holla jam. Ani veç ata, ta unë kësha nënë. Jo, jo, pa, jo, jo, jo. Na s'kena nënë! Ku e ki nënën? S'ki nënën. Ej, qa po tani të përnon tam. U knau qa me nënën vallojën e. Pasha zutin, pa. Allah ku, ku. Ik mara hop. Ku e ki nënën? A ki famën? A ki nënën? A ki famën? A ki nënën? Po s'ki nënën ti. S'ki famën? Unë e kom famën. Ej, A kom, Alma. Që është a pak kom Suj, motër, ti motër fal nënën. Po që që të met një... Si ka nona e ka ik. Guboni gubaft. A gore së të tirë nona. Po thirë nona më sjell, të rrejta. Unë e kam femën të s'ki non. A si femën. Kismet ku të rrita ka me mbet si kerri. E pse jo si radinit të mëdhajna, të qysh këtë vogël, na se rad veç baba është i Të zara i kësjalicat e i kina, nata e po të të ndërru. Hajt, hajt. Ai, ai, ai. Hajde. O coka! Allahi ta dhok në luk të godit hangsh. O, të lumë goja. Amen inshallah. Bravo, bosh. Hajde. Hajde. Pse, pse, Ha. pse, pse, Bravo i ku. faleminderit. Ju lumë që dur të kom të goja. Faleminderit. Pse po rrim këshive? Ha? Pse ti rrim Ma herët, këshive? ma, ma, o A të Besmiri, po mos me lyp, o besar se tani mu po më jepin borxhet. o Besmiri e ka lyp. Çfarë Besmeti, a di se si jam punën a? Qe, po pa kish për mësu ka. Pret, Besart, hajde qëto Besart. jene. Hajde, jo, Besart, bere kesën qëto. Hajde, bere qëte, qëte. Qëte, Ej, qëte. faleminderit shumë. Qa po këshirë? Pa ke harru edhe një. Që, që, që. Pasha ukën s'kam. Es në shpejt, a dhe i kum thonë se lyp një kushive, Besart, ti din se jam pa Po e punë. ka murë porën një unit. Më e unë su, ka bile për shpeku me nu. Ju jam... Pasha zotë po rrën. Ufa. Me, me majmon. Drejt që të unë. O, fajt. O, din se patika ti kum ble me lirim gjatë pasar, oj, lyp. Ai, e di. A kam një vro. Oha. Oh, nona jam i nona. Eh, më Zejniqe, s'to hjek kur munimi. Punët e burre. Vezire! Aznija. Oha. Safi! Cila koka mëre kja. Zajni! Oj, Zajni, a ti të kakshë, a? qysh je mëre, a je mirë? Qysh je ti? Mirë ty. A je lodhë? Jo, shumë që do dru kështë i qa. Oh, E, Zajni, se s'po ma qelë telefonin? qysh më së ta qeli telefonin, po ku po të ti kur s'më ke thirë, ti as numrin tëm se ki. Shme se kam numrin tënë, që a po do me provu me thirë. Hajt. Nalo. I, ja, valla, se pas në telefonin. A, jo, a, thëre mirë ka që kja. Valloj, bre, Zajni, gjithë kum pas diqysh një farë simpatie, diqysh, po, gjithë kum këqyrë, kum e të nëzo vetën, me ta kalzu në i foret mirë, me të shti me kesh. Pëni me. Po, valloj. Hec më resone jam me martu me kam burrë e fmi. Ne, se bona pak hajgare se valloj, edhe tash, bë, mirë ka ke. Po, po, mirë, jo më në, veç ty të pas kanë shu krejt. Ne, Për se... para je konë. Ma, Apo, a? ma hasëll diqysh. Apo dalim pak. Ku me dol, bre? Thash, ta kalzu në i fore me pi kafe. Sa katoj, sa kish njeki? Ti po më kallë dhe fore mu? Ma pre Zajni, se hajgare bona. Hajgare? Thash ti shumë dal pak, a? Për një me... Ui, ki, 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 pse se vëllaznija dreq. Qu bre, nalë bre, ka... Pse, pse po bre që aty be dreq? Fore, hangër dreq. Qëre mëre familja jem, do më vinë për mrena, do pre. Ty e qafën thefshi, ha. O, po dal, bësh. Shka bani mëre kështu? Djo, djo lopë ke po, mu. Se bre djali jem. O të hodhën e ty, po më. Qëre vlo. Se dikush, dikush, nona i ka ikë. Me zbërtet. A ki femën? A ki femën të? Kam nonë. S'më deshin me fol që ta. Që të shpi, vlo, jam fort i interesum me ta blej. Po thua? Pa. E me do, ja. Po, valla, me vlla, s- kam që me shit, po jo njëherë. Jo një herë, ani, kur të mushet menja, Unë jam i gatshëm me ble se s'na kon me hi këtu, jo. Qa jeni tu thonë more? Kqyre vëlla. Hajde. Unë me qef nuk e kisha shit. Po? Po fëmija po i lypin kushtet e veta, e unë patjetër e kam me dalë prej këtu, në sheher me shku, me plotësu kushtin fëmijë. A, vne, çka je tu thonë? E shka motër? Për hajr koftë, bro. Ka dalë, ka dalë menjëherë, ka dalë, ka dalë menjëherë, jo vëlla. Allah, ile qa jeni tu thonë ju dy? Jam tu thonë, Avnia po do me shit shpinë, unë po du m'ja ble. Po, be motër? Po. E që e dini që edhe unë kam hisen n'qët shpi? Edhe unë. Ku be te hala s'ke ardh te na, ku? Po shoni bre se nona të fol, motra? Ti motër ki hise te burri yt, kjo ka hise atje. Te burri e ka djali jem, këtu unë e kam. Double double donja atje te unë. Këtu hise, a është shpia Avnisë? E bo, pse nuk po. Avnia po do me shit, unë po du m'ja ble. Çka po doni ju? Po edhe unë e kam hise more. A ban me shujt bre, a hina be mrena be? Po valla hina mrena se ku ka bo, bo edhe këtu ftohtë. Unë unë jam mait, marova. Hec bre. Po, prit, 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 pak, hec bre. Po. Hec bre mrena ti çan, hec mrena. Rri bre, Avni mos. Rri bre, pa, pa. Hajde këtu, hajde. Picasso! Hajde, hajde këtu, hajde këtu. Çka lip ti, çka lip ti atje? Ai më jo. Hajde, hajde këtu. E mos çka lip ti atje për mos? Do dru kesh të i morë, ne. Po, po, Do drun ke të morë? E 120 euro që mi ki bërë që 8 vjetë. Mo, mo, hajdan, hajdan, mo. A që ti pare? pare? Me shënin shëll djallin, hajdan. Valloj, valloj nuk kam. Nuk ki? Nuk Qa kam ka bërë qa? 120 euro që 8 vjetë mi ka motur. Që ti Në, pare? në, të doli. Se Kesh deri në sheher e bliva do harq. Po, a? Po, i bliva do patligjona e do suxhuke, do speca, e nuk kam, valloj s'kam. Që ti paret. Pasha, duhet... Po, je, je, po, po, po. Mo, valloj nuk kam. Nuk ki? Nuk kam. E kur i kimi mi dhonë? Si ti baj do gri kam e ti pru. Po, Që e dorën? Hajde edhe ti mrena, të këqyrëm, a i ki paret, a s'i ki paret. Shoni bre, mo! Që sa ki doj? Që sa ki doj? Ne, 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 tim Çe? Çe? Shoj doj! Shoj doj, doja! Ruino, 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 ruino! Ruino! Qu te, ej, o ti djalo, qu beri amiqës një paqet cigare se më pas ka ra për jashtë, aha, qu del jashtë? Qu shka merem, më pas ka ra për gjepit një paqet cigare? O, ka dalë se se ve kryet o koli. Unë ti thaj. E fqafën se mend në kry si kish. Po s'te hëllë të doj. Hajde se që shtë rritet. Keti nga rritë, shtë të rëdu të qu. Bëhet ma i fort. Po. Ma i thurë të rëzu, na i na my të rëzu shtë. A e gjete që ato cigare, a ti dhija i ven. O, ka dalë se... O, me... Me në krye si Hajde. o hajvan. Ulu shtë, ulu, ulu të holla jete, ulu. Po. Qëre vlo, ku e patu ma abetin? E, une për qëtë shpi, 50.000 euro muj me t'i dhonë. 50.000 euro. 50.000 euro. Jo, ti, ti 120 mi ki bërq. 50.000 muj me t'i dhonë. O, vlo, ka se ki të shty për të i fjalë si... si... Pa ki hup të shty. Kjo ti përsërit fjalë, përsërit fjalë. Apo shumë bese me vllajm të fol? O kry, me vllajm. Le këto se po më shkon nerva ka pak, po hajt. E, Kallzëm ti mu, qysh i ki renet, a mund ma jep shpinë për 50.000. Për 50.000, për 50. Shumë e mu! Po ke vëlla. Po ta shes 50.000, 50.000 qazë. Po ta shes. Çka me bë? Çka me bë? Po më hiqni nerva vëlla. Qite. Jaj, çite, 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 çite. Ja, që atje. Po të Edhe mos harroni 120 euro bërq mi ki. A mu ju lemru, a mos mu ju lemru. Pi lemru në me dushnë. Alo. O gru. Qka ba? O gru, të lutna me diçka. Hajde be këtha be gru. Hajde se pasha zotë në shpia të shku poshtë. Edhe fëmija ka shku poshtë. E di, e di, mos janë nisbe, e di. Hajde se, se du me shi shpinë vllavit. Hajde po, zotin që kthesh. E du me dalë sheher me, me bli një shpi. Për hatër fëmijëve, hajde. A po, Allah shyqyr. Hajde, kum, inshallah. Inshallah vjen edhe i gëzon edhe fëmijët, më gëzon edhe mu, besa, edhe shpia shkon marë. Hajde, lushka, hajde, hajde për të mirë. O, zot, o, zot, ka në tokë se O, lushka. Eura, Vlo, a, a po qosh më po për hajr shpin? Po, po. Hajde për hajr, vlo. E gëzon shpia. Hajr paç, faleminderit. 50.000. Hajr paç, hajr paç, hajr paç. Për hajr dojë. Për hajr më Për hajr veç mos harro që kam hise. A, Edhe ti mos harro që kam hise. për hajr. Po, e shite motër, po... Hise kam, vlo. Që motër, unë ja pagujta paret, ky n'dash me të më ta do, hisën ta do. Po, po, e jep, e jep. Këre, kur të bëhet një gjysë sahati, paret i ki në bankë. Sa? Gjysë sahati? Gjysë sahati. Jep, 70.000 euro gjysë sahati. Gjysë sahati bon, që shpejtë, vlo. Po, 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 me telefon e qetë. Ha, ku ma alo kam dhe? Qa ki mëre? A, leo, pa, ha, ku ku ama, o, ku se këputi keto. O, shuj! O, shumë dhe që jam të forme mizën, o ti, o ti poli. Jes, në Apo, apo shumë ti, o ti... Po i motër, apo i më shujtë, motër. Për skalicë mos keni dojë? A keni dur? O, halo! Halo, Rema, je kthy a? Jam kthye. Ka kja ku po shkona? Se ty po të intereson ka shka jëna, qa bë jëna, ku kesh jëna. Po jo bre veç thash. Drejti ku kjet, nalëm pak e të bojmë muhabete. A jena kojshi? Po bre kojshi, kesh te një shoqe, po ta pak punë, nejta tash po kthena në shpi. Që te një shoqe? E, a je martua, halo, a? Po zoten mshele gojën, ty të ka met kojshisë teme dit, a jam martu a jo. Po qa po të intereson më ty? A martona, a fejona, a ikja, a e kam dikana, se kam, o vlo ty rrugën s'po ta nxo. Pse do të më vet? Po veç po vet bre për muhabet se Kogja gat ka shku je met në shpi të babës. Rem, të kam kojshi, e mshel atë gojë, edhe kqyr mirë ça je tu fol, a jes shpi të babës a jo, punë për mua është, bukën e babës tem pe ha, nuk pe ha bukën tone. Ja po mirë e ki veç, këtë të ri me shty kaq gat. Po zoten, hiq, hiq mo, hiq mo, edhe nëshoma rrugën, po zoten, me ty s'folet njeri, a? Po kojshi e tharp ti e di qysh, a? Uh. Hajt po zoten zhdok mo. Zohi e met si e konë. Ere trupin si sapon. Alo? E Edi qa bone? Sen vëlla? Kesh ditën e shoqe nejta pak bona muhabet tash po kthena shpi se s'po më rrihet. O Edi, po zotem, pse bre djalë nuk je tu kuptu, a jem tu thonë se s'po muj me dal njëherë. Kam llogun te shpia o djalë. A mre Edi, edhe ti bohesh ka njerë si thmi, a kështu ja mon vetit kogja nalta, a? Kogja një çfarë bosi kishe. Po, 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 krejt, kum hongër, kum pije, jam rregull. Po, çfarë smuti, mre, nuk jam smut o njeri, jo, jo. O bo. Hajt ta kqyri nëse... O, një me, a kam edhe djalin e hallës në shpia. Nëse dini, a ta kqyri që po më bohen punt. O bo. Hajt, po, hajt, qao. E zoti ishallah të mush men, se ti m'u rrit kurrë. Oh. Pse o doj, mos i shtive veti se gro ko s'o dush vallohi. Ko s'o dush, gjojna be shkujna dikun larg, ko gro s'o dush. Apo shumë bre? Mos u të se smet, shuj se musafir, musafir. Shuj, shuj. Po musafir, ku she, a ke thënë ai musafir a? Ne më jam të bilë shumë. Po bejnë atje është. Hajtë se të thirri tani vit marrë në madhu, po. Lu, po. A jeni mirë, a jeni lë. Po, lu, po. Je babush. E more parat? Hu, ket. Ket i këmor. Oj, në në, fëmija halkiv. Bleva kerrin. Që ke bo? Kerrin e bleva. Ku i more paret? Pa ja shiti shpiti. Oj, lup. Ha. A, kja ki me fleta? A po të pëlqen birë? Birë po i furt, Ha? Për me? Shumë i furt, Qone? birë. O ti, o lu. A bleva mu, e bleva mu, ata Me parë që kina shi shpijën e kemi kerrë na. Po, po! Po, po, po. Shkoj hisja. Jo, ja morë Për hajr, o vlla, ju kur për hajr, mi gjithë. Faleminderit, faleminderit. Lebe çfarë për hari, lebe çfarë për hari, për hari. Qa ki më e? O ti qenë. Qa ko kë? Jo, qa ko, babe ki, s'dina na. A je mirë? Shpijën që e kina shit i kemi kerrën. Po ku kemi fletë, o hajvan? Njerë flera, 5 veta, 6 e sa dush, një gypek. Jo, doj do ujë se. Edhe tash, shkaj dimri, shkaj edhe pa. E, e, hajrin ja pofshi kerrit, por e ti keni marrë shpinë kur ma lëshoni me bo. Sonte, sonte merret i ki shpijën. E ki të lirë. Po, Pa, merë. hajde hina mrena Po, se... hisja, hisja. Këtë qenë... Po, doje kina. Këtë qenë ditë... Ditë me mitën. Mshoj, Po, qenë me të... mshoj, mshoj vlla, mshoj. Shej, shej doj. Shej. Doj, doj. Jo, jo, mshoj, bal, doj. ja. Allah, edhe mu po m'hidhet me mitën e rrë. Kur u banin ato? Gjithë shtu po bajshin. Ja, pa shkoj hisja. Shumë familje trullar doj. A ne dani një konë shtu, a? Ose ti ishe i mençëm fort. Jo të mërë këpo të Po, qafën bre, që vlla, nej. mos ma ngos djalin, pse po marrë edhe hisën ma han, edhe djalin po marrë. Hajde. Hajde, Lu, hajde. Ujde, o doj. Jepi gaz, jepi gaz. Hajde, mama, ma. Që te, oj lup! Hajde. Që pa tje? Që më lup pa tje? Ej, le më lupën, le më lupën, le më lupën, le më lupën, lup. Le lupën. E bleva kerrën që tash më du të me kthy. Pse? Pse, pse? S'di. Pa po që s'ti jep zoti kejt. Që që, ke shku ke blesi në gjikira, shka, ke, ke, ke. Po edhe këto e bleva, po. A ki me kthy edhe këto, a? Po e këto du të me kthy. Edhe në unën ta kthyn? Edhe në unë të kthy. A, ka puna në unën, sa. Zoti, hajde, bon. Ej, fort, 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 golfi fort, a. Që që televizori? A në shpi nuk i mrena. Me qërë, e ki një me, me, me barë, që Ba, se. be mirë, ba, ba. Që lupa? Pa li lupës. Ta më deshta më bo milioner me kerr me po vemna, me thonë kerrit, qysh a kerrit mirë, di, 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 Qanë, se s'tu ka lidh audio me figurën. Kërka e s'tu ka lidh. La pjesë të kam vetë sërsen të vjen. Veç më qute na i të na i kosh më të frim, se si e kërkati. Le, le. Qysh? Pej ta thiri ato të thëmë për ta bikeret. U metaj. Mos ja qeve bje ta mojnë me aset. Juj. Mos ja që ta marrë me aset. Fuj! Si për të më njerëzit të në telefon, ko më shumë jau ka ma po da, dhe si për të ka një. O ty po të tha më gëban, Aha. shuj. Alo, Ale. qa bone? Qa ty kështë me kërë. E mirë. S'koj, lu. Se është në gjina ma shumë. S'koj se po shtë. Boba, boba, boba. Na la, na la. Boba! Qu ti jashtë, qu! Je rre lëmë se larje. E, s'po foli me ty. O, boba po më zi me këtë kerë, valla, s'kem qa bëj. Po, a? S'kesh klim se flau ka natul. O, ball Që më... shka jam bërë? O, po të shonë! A, ma bile. O, që shtash mi ta këta kerë, që s'kam qa me bo vëllajnë, boba më tha me ta pru kerë, s'kam, ba, pse boll po më dhimet e pëdu se i mirë, fort e mirë, të den që e kom pasë me qiro këto. Po qa me bo boba që shtë tha? Po, a ja tu po? U, u, u kry, hajt, hajt, hajmë dere, tëngë.